Gjersisht, sistemi shëndetësisë në Kosovë është një rëmuj totale. Një vizit në spital bindesh për këtë, por edhe gjendja e rëmujshme në sistemin aktual e ka trashëguar që nga vitet e 90-ta. Pas luftës, prioritet ishte zhvillimi i shëndetësisë primare. Këtu përfshihen qendrat e mjekësisë familjare, të cilat janë të pranishme në çdo komunë dhe në të cilat qytetarët mund të marrin diagnoza fillestare, si dhe mund të kenë qasje në shërbimet e shërimit dhe parandalimit, apo mund të referohen shërbimeve më të specializuara shëndetësore në spitalet rajonale. Përgjegjësitë për qendrat e mjekësisë familjare janë decentralizuar në komuna, që do të thotë se cilëtimi mund të dallojë shumë nga qendra në qendër. Shëndetësia sekundare, pjesës së cilës janë 7 spitalet rajonale, mbetet përgjegjësi e qeverisë qendrore. Qeveritë ndryshme kanë thënë gjithnjë se duan të krijojnë një sistem të shëndetësisë në të cilin kanë qasje dhe mund ta përballojnë financiarisht të gjithë. Por realiteti është se qasja në shëndetësi adekuate kryesisht varet nga ajo se sa ke mundësi të paguash apo të presësh. Ministria e Shëndetësisë së Kosovës ka një buxhet prej 200 milion euro për vitin 2018, pak më lart se në vitet e kaluara. Megjithatë, shpenzimet për person në shëndetësi janë prapseprap më të ulta se në çdo shtet tjetër në rajon. Shpenzimet e qeverisë për kosto të drejtpërdrejta të pacientëve, si rentgen, CT skenim, teste, trajtime dhe medikamente, arrin një mesatare të ulët prej rreth 23 euro në vit për kokë banori. Duke pasur parasysh shpenzimet e ulta të qeverisë për sistemin publik të shëndetësisë, pjesa më e madhe e barrës për kosto shëndetësore i bie qytetarëve. Përveç që paguajnë nëpërmjet taksave, qytetarët paguajnë edhe 40% të nevojave totale mjekësore prej xhepave të tyre. Këtu përfshihen pagesat për medikamente dhe trajtime të caktuara në sistemin publik, si dhe pagesat për përdorim të sistemit privat. Për shumë qytetarë, pagesat për trajtimin e bëjnë edhe shëndetësim bazike thjesht të papërballueshme. 1/3 e kosovarëve nuk kanë qasje të lehtë në shëndetësi për shkak të varfërisë ekstreme, ndërsa 1/5 e atyre nuk kërkojnë shërbime shëndetësore kur janë të sëmurë thjesht për shkak se nuk mund ta përballojnë financiarisht. Njerimi ekonomik bëhet edhe më i vështirë për grupet e caktuara të popullsisë, të cilat përballen edhe me sfida tjera. Një raport gjithëpërfshirës për qasjen në shëndetësi tregon se gratë, veçanërisht gratë në zonat rurale, shpeshherë janë në pozitë pafavorshme sa i përket shëndetit të tyre. Komunitetet si romët, ashkalinët, egjiptianët, boshnjakët dhe goranët shumë shpesh vuajnë më së shumti si pasojë e pengesave kulturore, gjeografike dhe financiare. Kur është fjala për diçka themelore si shëndetësia, kjo mund të jetë vdekje prurëse. Në vitin 2017, një fosh një rome 15 muajshe ndërroi jetë si pasojë e fluktit. Aktivistët i theksuan pengesa strukturore, të cilat janë shpërfillur për një kohë të gjatë si arsye kryesore për vdekjen e saj. Vetëm 3 nga 10 e fëmijëve rom, ashkalin dhe egjiptian, janë plotësisht imunizuar. Edhe atëherë, kur qytetarët kanë qasje në shëndetësi, shpeshherë mungojnë gjërat themelore, veçanërisht në sektorin publik. Qeveria i shpenzon rreth 8 milion euro çdo vit në mbështetje të kujdesit shëndetësor të qytetarëve në institucione private. Në një sondazh të gjerë të shëndetësisë që u zhvillua së fundmi, 3/4 e pacientëve thanë se shpesh apo gjithmonë detyrohen të kërkojnë trajtim në klinikë private për shkak se shërbimet që kanë nevojë nuk ofrohen në sistemin publik. Si për shembull, makinat CT dhe MRI. Në shëndetësi, këto janë thelpsore ashtu siç janë lapsat e gomat për vizatim. Nëpërmjet tyre bëhet diagnozë për ekzistencën e tumoreve dhe për lëndime të brendshme si rrjedhoja e aksidenteve në trafik, si dhe uzohen procedurat gjatë operacioneve kirurgjike apo thjesht monitorohet progresi i trajtimeve. Qeveria pranon se nuk ka bërë investime për inovimin apo blerjen e pajisjeve të tilla të teknologjisë të nivelit të lartë. Mirpo një makinë MRI përdoret në sistemin publik të shëndetësisë në Kosovë, ndërsa 3 të tjera përdoren në klinika private. Shërbimi spitalor dhe klinik universitari i Kosovës, i cili është përgjegjës për menaxhimin e spitaleve të sektorit publik, ka thënë se njerëzit do të prisnin shumë pak për shërbime, po të ishin edhe dy makina të tjera MRI në Pej dhe Prizren. Në raste ku pacienti nuk ka llogari të presë për shërbim pa pagesë në spitalin publik, një skanim MRI në një klinik private mund të kushtojë nga 100 deri në 500 euro. Për më shumë, kjo është thjesht e pamundur për të paguar. Hulumtimet tregojnë se familjet mesatare kosovare nuk mund t'i përballojnë financiarisht shpenzimet e papritura në vlerë 500 euro. Probleme ka edhe në numrin e stafit. Shërbimi spitalor ka theksuar nevojën urgjente për 500 punëtorë të ri, veçanërisht motra medicinale në spitalet e Kosovës. Në përgjithësi, shërbimi spitalor thotë se sistemi do të funksiononte shumë më mirë me një investim kapital në vlerë 60 milion euro për infrastrukturë dhe pajisje dhe një investim të përvjetshëm në vlerë 3.6 milion euro për kosto urgjente për staf të ri.
Aktualisht, pavarësisht faktit se më shumë se gjysma e qytetarëve thonë se preferojnë sistemin publik të shëndetësisë për shkak të kostos më të ulët apo edhe për shkak të cilësisë, faktorë të tjerë i detyrojnë qytetarët që të kërkojnë shërbime shëndetësore në institucione private. Një prej këtyre faktorëve është urgjenca e nevojës për trajtim. Pacientët gjithashtu kanë raportuar praktikën e përhapur dhe të kundërligjshme të referimit të pacientëve nga klinikat publike në ato private, nga doktorë të cilët punojnë në të dyja institucionet. Për shkak se mungon qasja në shëndetësi universale, në vitin 2013 qeveria Kosovës vendosi të adresonte këtë çështje duke miratuar krijimin e një fondi për sigurim shëndetësor. Synimi ishte të largohen pengesat financiare me të cilat përballen qytetarët në sistemin e shëndetësisë, duke ofruar mbulim për të gjithë njerëzit në këtë sistem. Qeveria gjithashtu pretendonte se fondi gradualisht do të shtonte burimet për përmirësimin e sistemit publik të shëndetësisë, por kritikët thonë se sektori privat në fakt përfiton më shumë. Ky fond ende prezantoi si zgjidhje për problemet e shëndetësisë në Kosovë në vitin 2016 dhe përbënte një element të rëndësishëm të strategjisë së vendit për sektorin e shëndetësisë, e cila u miratua atë vit. Zbatimi i kësaj strategjie ende nuk ka filluar, pavarësisht faktit se ishte planifikuar që të niste në vitin 2017. Zbatimi i fondit për sigurim shëndetësor është vënuar vazhdimisht, tani pritet të nisë para vitit 2019. Zgjidhja e problemeve themelore të sistemit publik të shëndetësisë në Kosovë mund t'i ndihmojë qytetarët sa i përket ushtrimit të së drejtës së tyre për çasjen e shërbimeve të shëndetësisë, duke bërë që ata të mos shqetësohen më shumë se një evropian mesatar nëse goditet nga autobusi.